Raportuat nga përleshët e policisë dhe qinda protestuazve që e kishin blokuar hyre në parlamentin e Bulgarisë duke mos të juar daljen e deputetve ka të lënduar. Protestuasit bro rritë ndërheqje dhe mafija, ata e këshim blokuar autobuzin me deputet që largoshin nga ndërtesa. Së pan kushtat protestuas dhe dy policia në plagosur, protesta e mbrëmshme ishte dita e gjyset e një pas njëshme protesteve anti-qeveri në këtë shtetë, që vlerësot së është më i varëfëri në bashkimin e Europian. Mira njërës gjatë protestave të qodichme në kryë qitetin Sofjo, po kërkojnë që qeveria e re u nga socialistët të paracjes dërheqje. Në mes institucionet e shtetit. Më vonë nominimisht e të tërhequr, por protestuesit kanë vazhduar të kërkojnë reformat të shpejta për të shrenjosur korupcionit dhe për të luftuar varfërinë.